Masivet pyjore të Peshtanit dhe Kreshpanit në Fier edhe mëngjesin e kësaj të mërkurë vijojnë të jenën pushtetin e flagëve. Në ndim të forcave zjarfikëse në teren kanë bërritur edhe helikopteri Cougar i ushtrisë pasi era po favorizon përhapjen e flagëve duke krijuar vatra të reja. Ndërkohë, një vatër e cila ka qëndruar aktive për gjatë gjithë natës mori përhapje më të gjerë duke rrezikuar edhe banesat në Kraps, por mjetet zjarfikse kanë neutralizuar situatën në kohë. Në aksionin e sipër për të shuar zjarrin në zonën e Peshtanit, efektivet kanë zbuluar edhe një sasi municioni luftarak, që mendohet se është fshehur në këtë vend që nga trazirat e vitit 1997. Shpërthimi i fishekëve është dëgjuar edhe një ditë më parë, por një sasi e madhe e tyre si pasojë e flagëve përfundua në rrugë vetëm sot. Zjarri i cili u riaktivizua një ditë më parë rrezikoi edhe disa shtëpi, por falë ndërhyrjes në kohë u parandalua për keqësimin e situatës.